shkojmë bashkë në Starbucks për të provuar pijen e tyre më të famshme, që është pumpkin spice latte. Kam qenë që kjo është pija më e mirë që mund të ekzistojë për stinën e vjeshtës. Nëse nuk më pëlqen, do u marr lekët mbrapsht atyre që na thonë që është e mirë, okay? Okej. Hello. Pumpkin spice latte? 7 euro kafe, ëh. Do më detyrojnë shumë juve që keni thënë që ju pëlqen shumë. Çfarë mendimi keni sa më që blen të një kafe 7 euro? Po them vetëm gjithmonë të hamash bregator. E mora, kjo ishte e vogla kanë të shtypën, nuk e di. Shikoni se sa e bukur që duket. Po, pasave dy gota dhe ka aromë të mirë kanelle, fiks për këtë periudhën e vjeshtës. O, sot ma do gjithuan, po mendoj shumë. Të ndjej shumë shihen e kungullit tu. Po mendoj që shihen shumë ja ka shtuar edhe ai shllaku, sepse ajo i ka dhënë goxha ëmbëlsi kësaj. Është shumë nxehtë. Pa një shije të mirë, po jo për 7 euro që mora unë besoj që do ta marr ndonjëherë prapë. Shijen e kafes të paktën nuk e ndjej fare. Do provosh këtë sa më ime. Ta doj gjithuan, ë? Është nxehtë lart të shtypën e salepit. Po ka atë në fund fare ka shijen e kafes. Po s'ka bërkuar asnjëherë salep. Edhe nuk e di se si është. Pas ka shijen e salepit, thot për ata që e duan salepin edhe e kanë qef. Rezi thotë që e ka shijen e kafes, po unë nuk e se ndjej fare shije kafe me të drejtën. Ndjej më shumë shije qumshti me kungull edhe me kanellë. Kështu që për 7 euro nuk ja vlen fare. Më mirë merrni një kafe tamam, pijeni si njerëz, sesa atë pumpkin spice. Juve që thoni që është e mirë, më detyroni 7 euro.